Edhe të hënën e kërkuan Shaban Shabanin, por trupin e 55 vjeçarit që të dielën u zhduk në liçinin e Batllavës nuk e gjetën. Zhytësit e FSK-s thanë se të martën do të vazhdojnë kërkimin në një perimeter më të gjerë, e jo vetëm te pjesa ku thuhet se Shabani kërceu në ujë. Këtu do më është vendi ku dyshuve si karo viktime 55 vjeçarit Shaban Shabani, është familjar dhe më thoa është aty vendi ku është e leke, si është si po duket piktushit, dyshuve të ma si ka hop tash 20 metra në djotë ose në të mojtë, pra vërstisht asta nuk po mund me saksisht me thosë si që të karo. Kërkimet për trupin e 55 vjeçarit vështirësohen për shkak se fundi liçenit është me baltë dhe kjo e bën ujin e turbullt. Na kena fitu për promë që të më thome do të 25-tin, rrëthurës 8, kena, vitë kena mërin vendgjores, dhe të ishtë në ura 11, në ura 23, kena vazhdu me kërkem, po përshka këtë kushtëve, dushmeria që ka qenë shumë nivel, në nivel 0, atër na, ne në ka dishme të prej. Mala tha që si pas rëfimit të familjarëve, Shabani kërceu nga barka, derisa po lundronte në përliqej. Si pas familjarëve që kanë qenë me ta, jenë kohë duke fresku, dhe më duke u lorë në liqenë e Batllavës, në një moment e kur ka hinojë, mos ka rritë me dalë prej ujtë. Familjarët e ti nuk pranuan as të hënën të deklarohen, me arsyetimin se një gjë të tillë do t'a bëjnë vetëm kur t'a gjejnë atë.